Për ta u lënë ballën, nuk ka asnjë dyshim se majoranca aktuale do të jetë fituese e zgjedhjeve të vitit 2021. Edhe pas 2021-shit, ne do jemi në qeveri, luni, nuk e di ku do jetë, s'pallam. Sot ne jemi vetëm për ballë të gjithë atyre. Fati na e ka sjellë që të gjithë ta të kemi për ballë. Opozita nuk e shes si kundërshtare të Partisë Socialiste, pasi kjo parti, thot Balla, kundërshtarin më të madh ka vetveten. Dhe sigurisht, opozitën nuk i kemi ata. Opozita jonë janë hallat e njerëzve. Gjatë një takimi me asambletë zgjeruara në qytetet Berat, Kuçov, Poliçan dhe Urën Vajgurore, Balla i drejtoi këtë mesazh krerëve të opozitës. Mos guxoni të bllokoni rrugën europiane të Shqipërisë. Përballja me drejtësinë nuk ju shpëton pavarësisht se çfarë skenarësh mund keni dhe kush guxon godas institucionet. Të dëmtoj demokracinë në Shqipëri, të dëmtoj të armën tonë europiane, do të marrin dëshkimin që meriton. Drejtuesi politik i qarkut Berat, Blendi Klosi, tha se opozita ka zgjedhur këtë rrugë, sepse e kuptoi që Partinë Socialiste nuk e mund të dot, se ajo është në aleancë të gjërë me qytetarët. Para një javës do e asgjë më shumë, asgjë më pak, vetëm se kapitullimi i Sali Berishtë. Ata në shkruan kapitullimi. E thanë një vit me ratë, që kur humën në 2017 në gjithë Shqipërinë, që ne nuk i mundin do të socialistët. I pranishëm në takime ishte dhe kandidati socialist për bashkinë e Beratit, Ervin Demo, i cili theksoi se mesazhet negative që partit opozitare po japin, dëmtojnë rënd imazhin e vendit, e veçanërisht turizmin.